per dënimin e ti. Madje, pikrisht... Në aspektin juridik, avokati. Unë plas të pjesa e sigurisë të motja që i bëhet aspektin sigurisë dhe rrezikutikjes. Dhe krejt kjo ka ndodhë për një periudhë, si që pon, dikun mesatarëva, dy javë, nga 3 muaj deri 17 muaj. Pastaj, mungesa të pyetja juaj konkrete, mungesa e gatishmërisë së policisë Kosovës, për me i tregu publiku se qëfar ka ndodhë, deri tek një presion i jashtëzakonshëm nga media, si që shpjegoj gazetarja, është tregu si qartë se këtu kemë bëjmë një grup të organizum për krijimin e kushteve që i njëtit të taratisët. Po veprimet policore siç duket deri më tani, dhe këto i them për shkak mungesës transparencës, derisa ne nuk kemi informacione zyrtare për këto pretendime të cilat gazetaria ka insistuar gjatë gjithë ditës të marrë informacione nga kompetentët, Ministria e Punës Mëshme, dhe mungesa e dhënës informacione është tregues për fshehje të veprimeve kriminale. Dhe çfarë do të thotë fshehja veprimeve kriminale? Mos veprimi është vepër penale. Pa ashtu, edhe fsheja vepër penale është vepër penale. Dhe nëse dikush ka pas informacione për arratisjen, ka bërë vepër penale, nëse ajo është zyrtari i policisë Kosovës, dhe heshtja për 24 orë, në aspektin e sigurisë 24 orë janë shumë dha. Për t'i leju një personi me rrezikshmëri të lartë i dënuar 25 vite burg. Fakti që ky person është dënuar 25 vite, tregon qartë azi se kemë bëjmë një profil të rrezikshëm. Dhe krejt këto, bëhen gjoja pa bërë një analizë paraprake, për qenë prezent, ajo që më ka ronë sy dhe është tetë për mu dyshu se te kjo pretendimi e më të dekriminalizimi se qëtash, se në ditën e morë zvendimit, as prokurori s'ka gjithë 5 minuta ko për të morë pjesë në seancë ku pritet të shqiptohet një dënim 25 vjeçar. Ka mungu dhe prokurori, thonë? As prokurori Burim Qerkini nuk ka morë pjesë në morën e vendimit në rastin konkret. Nëse këne diçka për të kundështuar... Shka këtë opinionit e thadhe majrat kolegi e ndërume dhe zëtëriu. Seanca e shpallës e vendimit nuk është obligative. As për të pandehurin, as për avokatën, as për prokurorin. Jemi, po, absolutisht, e vlerësoj reagimin tuaj, por, për të marë pjesë prokurorin një dënim që është, pavarësisht se nuk është obligative, kemi të bëjmë një rast veçantë, nuk është një rast ku është një vepër e letë, po kemi të bëjmë një rast një vepër shumë të rëndë, ku prokurorin s'ka arrit që gjejë dhe 5 minuta ko, apo të organizaj pjesëmarin e një zëvëndësusit të ti në një rast ka që ndjeshëm. Jemi duke folë për një rast ndjeshëm, një profil të një person i cili është profil shumë kompleks, edhe për shak një historie pikësh në gjarin për cilën kemi folë, dhe një kosisht dyshimeve se i njëti ka qenë i alarmuar eventualisht për lartësin e dënimi dhe i njëti të largohet nga Kosova. Pastaj, dhe më shqetësu se bën faktit deklarata e avokatit të ti, i cili o ka bërë deklarim të rrenshëm dhe duhet djegët penalisht për deklarimin e rrenshëm rrath asaj që ka deklaru se policia Kosovës e ka shoqëru dhe i njëti kalun vijen kufitare, ose kunder ta të jenë para drejtësis, të vendosën para drejtësis kush janë atë zyrtarë policisë Kosovës apo institucionet tjetër të Kosovës që e kanë ndihmuar rratisën e ti. Mos harromi, kemi deklarim të një zyrtari që është avokat i ti, i cili ka thënë se i njëti, klienti i ti është në një spital, në një vend, dhe se ka po të rrugës, okej, publikut me të rrugu, shpresojmë që